rešiti. Nja i bajrak. Zemre na nas, pikon gjak. Qasht kjo lajm, kristian sot? Pse ke ba malsi me lot? Ta në malsia, nuk kam janë qua bab e nan me i forcua. Me i forcuan këtë tragedi, që pas ka ndohë, sot në të shpi. Jam të mirë, prindit e mirë, jam të mirë, mëjnanë malsi. E mojre e bire poj thot non e ljokja, o ne i ke ljone zemrat me gropa. Tatëm dhe të vjetë ti qote mike. O, qyshë me të shti, o, ty nona në dhe. Me piklim prej zemrësime, tanë malsia e ndanë këtë dhimje. He, me pikëllim prej zemre cime. E të në manësia.